Përshëndetje. Ju keni qenë 10 pjesëmarrëse në praktikën muslimore të zhvilluar në Turqi. Besoj që ja keni kaluar shumë mirë, keni marrë përvojë të papërsëritshme, mendoj. Edhe këtë vit, Universiteti Vitrina do të zhvilloj për vitin e dytë praktikën muslimore në Turqi. Por le të mësojmë përshtypjet nga takimi i vitit kaluar. Po të drejtojmë ty e para. Si quhesh? Aida, jam Aida Ndoj, jam studente e stomatologjisë viti 3. Jam një ndër studente që kam marrë pjesë në praktikën muslimore në Edirne. Jam shumë e kënaqur me praktikën që kemi bërë atje dhe në vit pres të zhvilloj në vitin e dytë praktikë në vendet të tjera të Turqisë. Mund të flasësh pak më gjatë për shtypjet si u paraqitet atje, si u pritën? Po, atje ne ishim tre grupe, ndanë në tre grupe, nga dy javë dhe si tipi grup, dhe nga 50 veta. Ishim të ndarë në turne, në të në këtë grup ndashin në nën grupe të tjera, dhe si tipi nën grup ishte një pavion të saktuar, puna realizoi 8 orësh, edhe turni natës, të ishim prezente edhe në turnin e natës. Kemi parë shumë raste, kemi prekur me dorë shumë punë. Është një eksperiencë që vlen shumë në jetë për këtë datë, më thëmë që është në kushtin e mjekësisë. A kishit në një vështirësi në komunikim? Po, pa tjetër që kishim, si ka shumë, në mund tjetëa me madha atje fisin të qishtë, asë anglisht nuk dinin, por gjithës e si, njëri ju kur do të mësoj diçka, e gjenjë një mënyrë, ndoshta dhe thjesht me shikim, arrin të komunikosh e të mësash. Faleminderit. Po juve, si quheni? Unë quam Suada, gjithashtu jam studente fakultetit të mjekësisë, dega stomatologji. Edhe ju keni qenë pjesëtare në këtë grup. Opinioni juaj? Normalisht është shumë i mirë, për deri sa unë vendosa që të shkoja atje, mendoja, para se të nisësha që do ja kaloja shumë mirë, dhe në të vërtet, më kalova shumë mirë nga që kisha menduar. Besoj që kishit edhe kohë të lirë për të parë qytetin, për po, të bërë vizita? Po, pa tjetër. Në basi si baroni me praktikën që kishim në spital, kishim normalisht mundësin që të dinim në qytet, kemi dalë, kemi shijuar kafet e Dirnes, ambientet, dyqanet, ku do që ne kemi dashur të shkojmë. Keni marrë pjesë edhe në ndonjë operacion? Jo, në operacion jo, por që kam qenë në pavionet të tjera. Ka pasur studentë që kanë marrë pjesë? Ne nuk kemi marrë pjesë, por studentët të tjerë ka pasur që kanë marrë pjesë në përmjetë. Mendoj është një fat i madh se varet në pavionin në cilin kemi qenë ne. Marrësh pjesë në një operacion rallë ndot, edhe për ata studentët pas universitar, jo me ju që jeni në praktikë muslimore. Po vetë doja se kësoj diçka në lidhje me këtë grup studentësh, po më ndjej vetëm me fat që kam qenë bashkë me to. Dhe të them të drejtën, këto kur kanë ardhur në Edirne nuk e kanë ditur se çfarë u priste, dhe nuk ishin shumë të përgatitur, le të themi moralisht. Por në momentin e parë që këto përballen me disa njerëz të cilët vlerësojnë punën, flas nga pjesa e stafit zbatues si mjek apo infermier, por nga ana e spitalit universitar të Edirnes, atëherë këto e kanë veten që duhet të angazhohen më shumë. Duke bazuar në disiplinën tonë që kemi, sepse ne jemi universitet që kemi një disiplinë konservatore, neve kishim imazhin tonë duke nisur që nga veshja, që nga paraqitja, dhe që nga orari dhe nga respektimi njerëzor me palën e tretë, me pacientët, jo vetëm me kolegët tanë, por edhe me pacientët. Në fillim, stafi këto i ka mirëpritur, thjesht që neve shkonim si kolegë. Më pas, ato duke parë angazhimin që kishin studentët, i kanë lënë që të merrnin pjesë në manipulime, jo vetëm në bashkëbisedim me pacientët, por edhe në manipulime. Kanë arritur studentët deri në atë pikë sa kanë punuar dhe 14-16 orë apo dhe 20 orë pa ndërprerje nga spitali. Sepse unë mendoj që pavarësisht se vajzat kanë emocione për të biseduar dhe për të folur, po nëse do kishim një kamerë të fshehtë dhe do të dëgjonim se çfarë do thonin këto studentë, do shikonin që kam një vlerësim të jashtëzakonshëm për çka u arrit tek ajo praktikë muslimore, që ishte hapi i parë i kësaj rrisje gjigante që ndodhi në Shqipëri.
dhe unë mendoj që përsëri si vjet ne kemi dy misione shumë të rëndësishme. E para për të ruajtur atë identitet dhe ato vlera që mori Universiteti Vitrina vitin që kaloi, dhe dyta për ta zgjeruar më tej emrin që la ky universitet në Turqi. Sepse edhe gocat tashmë janë përgatitur që ne jemi për në Samsun. Fati gocave, i studenteve dhe kolegëve të mia tashmë është që do marrin pjesë në Spitalin Universitar Stomatologjik dhe unë mendoj që këto tashmë misionin dhe objektivat e tyre kanë vendosur edhe shpresoj që do të arrijnë. Nëse në momentet të lira lejohet që të rinë në këtë lloj forme, atje nuk lejohet, duhet flokët të jenë të mbledhura. Do të jenë me shapka ortopedike që lejohet vetëm në spital ose me atletë të mbarura. Dhe vajzat në fund fare kanë marrë dhe falënderim shumë nga stafi zbatues nga mjekët dhe nga infermierët, bazuar edhe në një raport që ishte zyrtar nga ana e tyre. Kemi marrë dhe një certifikat. Po, për punën domethënë. Kemi marrë dhe një certifikat nga Universiteti i Internet. Sikundër do ta merrni edhe këtë ditë. Po. E këto janë dhe shumë vlefshme sepse është pjesë për ne që jemi student akoma të si kemi diçka të tillë dhe diçka shumë e madhe. Dhe diçka tjetër që doja të do e falenderoj shumë Universitetin Vitrina për mundësinë që na ka dhënë, por një falënderim të madh do doja t'i bëja Zyshanës që ka qenë për ne nuk mund të përshkruhet me fjalë ajo ndihmë që na ka dhënë, ka qenë një print për ne atje. Patjetër dhe këtu e kemi gjithmonë të pranishme. Nuk ka kënaqësi më të madhe kur merr falënderimet nga studentët që me figurën tuaj ju keni ngelur e parë. Faleminderit. Faleminderit edhe për ne. Shpresojmë në vazhdimsi. Vazhdojmë së bashku. Po. Quam dhe Gjana Oca, studioj në fakultetin e mjekësisë, Deka Stomatologji, viti 3. Edhe ju ishit pjesëtare në praktikën mësimore, për shtypje tonë, për shtypje e tuar? Po, duat të zjatëm shumë, duat të thënë vetëm disa fjalë, ishte një eksperiencë shumë e bukur, e paradushme, pak e lodhur, por më falë gjithë anës, që na ka mbështetur shumë, na ka qëndruar afër, nuk e ndjem as lodhjen, as temperaturët e larta që ishin. Ja. Çfarë do shtoja tjetër? Lediana ka qenë një studentë e cila le të themi ka lënë një impakt shumë të madh në Gjene dhe ka vazhduar dhe në auditor dhe ka dalë me rezultate të shkëlqyera dhe besoj që edhe si vjet do ketë të njëjtën rezultat, jo vetëm në praktikë, por edhe në provimet e fundit të këtij viti.